Shqiptarë, jemi rikthyer, jemi live këtu në ABC dhe ABC Radio me Ervi Siriazaj, Ermir Gjinishit, Kafe Borbonen. Dhe dua, para se të rikthej debatin për Ilirmetën, po, reagojnë rrjetet sociale diare, dhe jo vetëm, dua të rikthehem edhe njerë ledjo, të URF-ja, me që nuk arritëm do ta mbyllim të plot atë informacion. Jo të rikthehem të URF-ja, shumë interesante, është një organizatë jo qeveritare, në fakt, ja ku është. DJ Redi ndryshon me njerë muzikën, quhet United Rights Foundation, ose URF, një organizat jo fitim prurse, e kryuar ishtazin nga një grupë profesionistës për të dhe njetë misionit tyre. URF me një rjetë për dite më të gjerë vullnetarësh, dhe si motor me shumë shoqata ku do në botë. URF synon të jetë zëri vërtet për këdo që ka nevoj, ku do dhe kur do. Në filozofinë e saj që ndronë njeriu dhe e drejta. URF, bravo URF, ja shikoni. URF, bravo! Rikthehemi e miq. Plaset pyetja në ekran, e njëta pyetje e dio. Meta apo Dumani, kush e fiton betejën? Ndërko, i lirkulla i matë po për 5 minutë janë në studio. E që i papare, vetëm ai mund t'i bëjë këto. Qa pasioni ka e njeri. Bashkullaj se përsu. Kur të vi kulla Alesja, urgent të vi urgjent në studio, mos më lejmë rotë, vitë ullet direkt, në kratë e Iliazit. Na duhet dhe shëndosh, që të vijen regullë, po së të nëzitoj shumë. 5 minuta, thotë. Me qëra fjala, unë kam një pyetje. Para se të përgjigjemi, me ise vajti ora, 9, vajti 10 pa qerek, kemi dhe pak minuta, përflojme ty, Ervis. Kur të vi kulla urgjent, vitë ullet tua, ore, apo i të shmonde dirama dhe gjithë tamë më burë. I të shmëndit gjithë më i luajti nga mëndë të mërbur, dhe jo vetëm metën, po flasë për shumë faktorë në Shqipëri. Këtu futë përveç i të shmëndit në kuptimi, jo i të shmëndit në mënyrë... Po fakti është që duke shumë të pafuqishëm për Balti. Mimi, po dakord, dakord. Pra, kjo i ka të shmëndur, pra. Po qa është kjo sekret, po, me qa magjie bënë më Ilias, sepse ti edhe njeri, ti e shkenca e politike dhe ti kupton... Jo, ti e kupton dhe sjellin e aktorve. Që ta lëmë për një moment pjesën e politologut, merë një pak me pjesën psikopolitike të personajit. Se thuash, si ka mundësi, me qfar skenari, me qfar strategie, arriti që ti nëzjeri të gjithë nga mëndë të kuptimi politik të fjallës. Po sepse, për para se ta mundësh kundështarin politik, politikisht, a i po i mundë psikologikisht. Dhe kjo gjë po i bënë ata të dobët. Ja i zekot, ftojnë studi e lirkullën! Sa i me papion, më ka... Na, urdo me papion, na, ka një përdo. Kërdo urdo, alu, kërdo. Miku jo të gjini ishi i vjetër. Do të shtujem dhe një unë më duket, apo i... Jo, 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 ati ati se pasaj duke mi kejt, duke mi si... Ti e përmo, ti e përmo, fenomen. E, po uje kafe më... Do zdo t'i vjen me këmë të basë, në oshkatrua emisioni. Shumë. Na ikin ekranet, një video që na u desh me zënë rrug, na u fut, ledjo që iku peth dhe atani. Do zdo t'i vjen ti me këmë të mbarë. Mu të më thuash i gjë, më bla.
O kështu është po të mesh me Izraelin, me Iran. A thua? Të vodhe rusë të shkatrojmë, bla. E dumani. Ej, lëvizin kablot? Po, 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 po. Pyto, pa shikon njerë kullat se mos kërën një gjithë poshtë atje për ullur? Satelitet. A, o kullat i gjohë, mos më thua që ka ardhë me papion dhe në avion? Po, se do vijet dhe ty në emision. A, nuk është se kishtë në një event në Romë? Jo, kisha unë një takim, po si që isha s'ka s'pa të kodë rojë. Nuk ishe me papion? Papion ishe. Zërbe, nuk ishe me Vatikan? Jo, dikua. Te miqë dhe tu të Vatikanit? Dikua të ja. Po nuk e themi do të? Jo. I mirë ku lazoj, do të tiri, ekspert sigurie, geostrateg, kujdes, një o si papari që është e vushtarake, dhe jo vetëm, kur themë vushtarake, jë në përbotë, i kujtoni se e flasin për Shqiprin, Shqipria se ekspon fare, është gje vogël. Dhe njeriu që sa po shtyjen nga Roma, njeriu që di shumë gjëra, unë e pasere e bëjumon me kullon dhe edhe e themi dhe publikisht të gjë, orë kulla për këpunon t'i kulla, për këpunon, dhe a i qesh. As një nuk thot jo, po as një nuk thot po. Eshtë global. Dhe kam 30 vjetë që e njof, dhe të betohet Ariane Ervis, nuk arrit do t'a pikturoj këtë personaj dhe. Kam 30 vjetë më në burë, nuk e pikturoj do t'më. Po kjo është forca e kusë. Po qatë i pikturosh, pa i vjen nga avioni me papion, studi, nga avioni me papion, guptonë di s'ka sens fare. Tani, ka kamuflash më të madhë se kjo vla tani, se papion. Po e pesita... E elegant, bugur. E shumë bugur për shumë. Po Elvis, kontrolojme, ka në janë t'i plumë poshtë. Po dhe James Bond i këshu... Edhe James Bond i këshu... Edhe James Bond i këshu vishaj mërë me papion me këshu... O i mirë, digja më digjo, ti e i mirë në nëzdigjarë Aqë shumë të shkonë? Sot është klasik, klasik kompetent. Po e pa Shqipë, duke dhe shumë me i holë, duke shumë me elegancë, e zizak të kaqë, të nëzjerë më... Jam shumë knaqë për ty. Aqë klasik se kulla më falë, është dhe pak dhe i rumbullakët, këshu dhe në gjansi ata tenorët, aqë klasik duket, si tenor që këndojnë operë. Dijon që gitarishtë, e? Eshte bukur shumë. E, Dijon, nami me kullën, e morët vesh besat, bende të parantezet të ambyllim se nami me kullën, nami ju të dy njerë javën e kaluar, që ishim këtu, sëse ne patëm lamin e fundit, pra Irani... Ne bëm pra shikimi fix, tam fund javë kemi sulë. Po, ishte lajmi kullës, 24 dhe në 28 orë. Do të them diçka, javën e parë këtu të premte, ne bashkë me gjinishën e me ty, ishte i vetëmi emision edhe vetëmi televizion që e trajtoj këtë temë, ndërkoj që ishte një alarm botëror gjitha ndej dhe gjitha mediat flisnin për këtë gjë. Ne e këshifluar me kullën ndërkoj të mërkurën në një televizion. Po, dakor, unë nuk e di, po unë ishe kullën. Unë bëjnë një emision, i vetë, e kam dhe media. A, dakor, dakor. Do me thëmë, këtu niveli, ne jemi bërë aq lokalist, merim me çështje të katundit tonë. Ne verisim tani. Merim me çështje të katundit izoluar, ndërkohë që ajo ishte një çështje botërore dhe ishte një alarm botëror dhe vetëm emision, edhe është akoma, okay, po flas për, që e trajtoi këtë gjë që ishte një rrezik konstant. Gjithë mediat e botës janë marrë me atë gjë se unë ndjek mediat italiane, amerikane dhe vetëm emision që e trajtoi si temë këtë gjë ishin emisionet e tua dhe këtë duhet ta japim këtë merit. Medjet e tjera se me qamere, shqinë nuk kuptojnë, dhe me thënë, me lokalitetet... është kontributi mafi i kullës, se aji më ka bërë dhe mojë që të bjën dashuri me geopolitikë. E para njërë duhet kesh thelësine të kuptuarit e gjërave që nëna duket largë ajo Irani me Izraelin, por në faktë shumë afër. Shumë afër. Është jeshtë zakonisht shumë afër. Dhe ne nuk e kuptojmë këtë gjë. Fakti që të gjitha video tona për këtë qështje në YouTube i kalonjë 100 mishen, tregon se sa të interesuar njerëzit për ndjekur. Qudi e madha, unë nuk e besoja këtë që. Me gjitha të ej, që të mos vazhdojmë me këtë, se pasle duke si kur bëjmë me lojë autizmi, i flasim për vetën, kënajsi është, gjithë e si, dhe nuk është se ne e bëjmë shpeshtë, dhe unë jam modest si natyrë, po kur ndohë për shumë që na, që godasim në shenjë, mirë është që ta themi. Tani, ora është 10 pa 10, me njërë pas Iliazit, do më duhet me dimi kullë se duhet kalojt e Irani. Pare shkurë se duhet kalojt e Irani, këva që ka goditur sot në orë 4 më gjezit. Kushe fiton këtë betej? Këtë betej do të fitoj ligji, në qëfar kuptimi? Pra e fiton Dumani? Jo. A ishtë për fajsu si ligjit? Jo, jo, në kuptimi, që fëse aty ka qështje penale, e thea të ti? Ka vartet akuza, këtë qështje do të fitoj, këtë histori do të fitoj. Kjo vërtetua me Berishën. Në qofë se aty ka vërtet çështje penale, në këtë kuptim thash do të fitoj ligji. Përsa i përket përbaljes, që thonë një kush do të fitoj në kuptimin politik, po themi këshu, mu gjykoj këtë qanë, Ilir Meta,
nuk ka bërë as më pak, as më shumë se sa politikanët e tjerë në Shqipëri në 34 vite. Është një unë e presupozoj njësoj si gjithë të tjerë. Interesi publik për mua është se si do vej betejë midis SPAK-ut dhe politikës në tërsi. Jo me emrat të veçanë, jo si do vej midis Metës edhe SPAK-ut. Për mua, po pra, jemi detyruar patjetër. Për mua kjo nuk përbën interes. Emrat e veçanë nuk përbëjnë interes. Tash dhe njëri, Ilir Meta s'ka bër si ka bër Shqipëris, as më pak, as më shumë se sa ata që e kanë qeverisur në 34 vit. Interes publik dhe personal për mua përbën nëse SPAK-u do arritë të hetoj korrupsionin politik shqiptar apo jo. Dhe pra, nëse do ta fitoj këtë betejë me politikën shqiptare apo jo. Me emra të veçantë për mua nuk përbën. Pra kemi hyrë në epokën që tani në zgjedhjet e arshme për shkakun në prill, për të përgjigjur pyetjes konkrete. E slogani i zgjedhjeve do jetë kush është pro dhe kush është kundër SPAK-ut. Dikotomia kjo. Kam dhe në emisionin dje për mua unë mendoj dikotomia e re politike në Shqipëri nuk është më e majta kundër të djathtës. Është pro SPAK-ut kundër SPAK-ut. Dhe aleancat politike do të ndodhen me ata që janë kundër SPAK-ut dhe ata që janë pro SPAK-ut. Pra kjo ky është projektimi i sigurt të ta. Një aktor të ri, që është më shumë se një parti politike. Më shumë, shumë, më shumë. Në këto kuptim, dikotomia e re politike dhe aleancët e reja politike do t'jenë pro SPAK-ut ose kundër SPAK-ut. Jo më e majta dhe e djathtë. Gjinish, me një fjali se duhet javë të kubës. Me gjithë defektet që kishte fjala Zotit Meta, po me gjithë pikpyetjet që ka dhe SPAK-u, për funksionimin e vetë, mua më kujtoj një shprehje të Senegës i cili thot, i mbajmë parasyve veset e tjerve, po tonat i hedhim pas shpine. Në fakt edhe SPAK-u nuk është larg këtyre gjërave për hir të vërtetës. Megjithëse për ta mbyllur bisedën është kjo që unë nuk e shoh që do fitoj drejtësia, sepse akoma ka nevojë për kohë SPAK-u për të thënë që është një institucion që me të vërtet drejtësia funksionon. Në rastin gjinishi nga që është teolog bën gjykim moralist, pra çfarë është e drejta? Ligjesh moral, nuk ta kam thënë herë tjetër, ligjesh moral. Kurse politologjia bën konstatim realist se si janë se i mendon që ligji është moral. Erën tjetër se e la Çani, erën tjetër e humbe një bazë intelektuale, po e humbi. Po unë ta thash pse e fale? Unë ta thash pse e fale? Vum bas në studion. Jo, se nuk e bën mendon. Vum bas studio. Gjinish. Çfarë humbi pra ma thuaj? Unë këtë nuk e thash si gjë të keqe. Konflikti po s'kam gjë. Unë thash që gjinishi nga është teolog, nuk sulmon, nuk sulmon moralist. Nuk ka sulm. Çfarë është drejta? Atëherë, jo, s'do të jap kullë. E mbarova, po s'u kam thënë finale se. Po tani po prandaj profesori. Fitoni Ilir Meta. Çfarë mund? Dakord. Fitoni Ilir Meta. Goditen disa eksponent të partisë. Liris Ilir Meta fiton. Ah, dakord, ky paska. Po s'ka gjë në rregull. Paska çasje tjetër gjirishi. Po jo, unë s'ka kisha menduar tash do fitoj ligji. Kush kohë? Jo, ligji ka probleme. Jo, ligji në kuptimin, nëse aty ka akuzë. Ligji, që të themi, që të besojmë që ligji do fitoj, se po të ishte historia që ligji funksionon, nuk e bësh fare këtë debat sot. E lëm tu. Kulla, fiton Lirmeta thot gjirishi, ndërsa Ervisi thot fiton SPAK-un gjithë rastin. Nëse ka çështje për. Ajo dihet më, ajo prezumohet patjetër. Ti Ilir, si mendon vëlla, sepse duhet kaloj te Irani urgjente. Si mendoj çfarë? Për pyetjen që ke në ekran. Kush e fiton? Unë mendoj që SPAK-u se zgjohet lotë kjo. Ata kanë thënë herë të tjera ka një mision dhe misioni e ka me gjithë klasën politike. Dhe unë mendoj që në fakt Ilir Meta është duke bërë shërbim pjesës tjetër klasës politike, jo vetëm vetes, me qendresën që po bën, sepse me rënien e Ilir Metës do ndodhi siç ka ndodhur atë. Kujtohet që ra Adriatic Lalla dhe gjithë duratorkisni harronin që kishin radhën mbas Adriatic Lallës. Me rënien e Ilir Metës radha i vjen këtyre të tjerëve pastaj. Kujt të tjerë? Ata që janë në radhë, se radha është e gjatë. Dhe të gjithë pra, po përveç dy njerëzve, ky është bazë i një publik. Ramsi Veveliaj nuk do të preket, pra kulla e barit nuk do të digjet. Kjo ngelet për tu parë. Ajo që po të them unë është që kush i prek ata asë, më njëri, asë i afrot njëri. Kjo ngellet për të parë. Ajo realisht ka vetëm i gjë. Aji po mundohet në... Edhe ka bërë dhe herë tjera, për i të vërtetës, aji ka qenë dhe herë tjera shumë kejtë dhe ka bërë. Nuk di sa do këtë rast të bëjë kësa radhe, dhe më thënë, sepse ka një forcë politike të shkatruar, të shmë për shumë arsye, SPAK-u është gjë e fundit me forcën politike, nga vendimet e 2019, dalja nga parlamenti, pushteti vendore, gjithë të gjërat e tjera, por alianca jo funksionale me PD-n e gjithë të gjërat e tjera, por unë mendoj që realisht jemi në mesin e një loje shumë më të madhe se kaq dhe ai po bën çështë mundur që në përmjet të asaj që ditë bëjë mirë, sepse ai njëri vetëm politikë ka ditë bëjë, se s'ka bërë një punë tjetër në jetë, është që të mbjetoj, këse sa do e më rikë, unë nuk e di, e shotë nuk jetë të përgjigje pra kërë të përgjigje. E shotë vështirë. E shotë vështirë në të pikë, sepse unë nuk mas do të forcën e ti politike, pra në qëfë sa i shkonë sot në zjedhe, sa
nëse sa deputet merr, nëse futet apo jo në parlament, se mbijetesa e tij politike nuk varet nga SPAK-u, po varet nga forca e tij politike. Sot është shumë dobë. Ne po flasim për mbijetesën e tij penale, zotëri. Mbijetesa e tij penale nuk ka që ndodhë sa ti, edhe po t'i japin 3-4 gjyqje, do vihet ty, kjo punë do marrë kohë e tjerë, edhe nëse e ndalojnë, edhe nëse i japin një mas ndalim. Mund të arrestojnë Metën? Këtë nuk e di sepse duhet të shoh letrat, por ajo gjë që di të them që dobësia e tij në fakt vjen nga dobësia politike, se po të kishte dhe ai këtë po mundohet bërtasi duke ngritur zërin, se që po të kishte forcën politike do fliste ndryshe, por sot s'ka forcën politike. Ledjo, para se të plasësh, Red, para se të plasësh pyetjen tjetër në ekran, se në 22:30 do i lë të lirë miqtë e mi, Kullën, Iliazën dhe Gjinishin, duhet të bëjmë një xhiro urgjent, Ledjo, duhet të bëjmë një xhiro urgjent tani, një kafe borbone për Kullën, urgjent, Alessio. Te zonë e lirë pijet vetëm borbone, miq, vetëm kafe borbone, një kafe që vjen nga Napoli, histori, pasion, kultur, e importon distributori zyrtar Dream Coffee Albania, me shije të plot, unike, kremoze borbonia, i shikoni. Bestseller e momentit është kjo kafe, fituese e çmimeve të cilësisë nga konsumatori italian për 5 vitet e fundit. Kafja me çmimin më të mirë në treg, kur thua borbone, ke thënë cilësi, shërbim, koreksi maksimale. Kontakto urgjent në numrin e telefonit 067 40 8882. Si dhe në Instagram, Kafe Borbone Albania, Super Kafe di Napoli, e papar. Miq, Balkan Sport, Balkan Sport quhet. Balkan Sport, Balkan Sport, kompania që përfaqëson gigantin e veshjeve sportive, feston 20 vjet Adidas në Shqipëri, dhe mban pozicionin lider në treg, së fundmi. Balkan Sport, përveç webit intersport.com.al, që tashmë ju e dini, Sabo ka prezentuar dhe webin më të ri balkansport.com.al, që i dedikohet veshjeve fashion, sport, lifestyle, duke plotësuar garderobën tuaj me një stil unik. Zbuloni koleksionin e ri Adidas pranverë-verë 2024, ja shikojni. Ky koleksion ofron veshje, atlete, aksesor sportiv dhe për aktivitete dhe stile të ndryshme me dizajne unike dhe teknologjinë më të avancuar. Ktheuni në referencë stil dhe krijoni tendencë me Adidas, miq. I paparë. Nxitoni pasi vetëm kaq, por dhe shumë oferta ju presin në balkansport.com.al. Bëri porosin tuaj online ose drejtoni të gjitha pikat autorizuara Adidas dhe Intersport. Porosia ju vjen për maksimumi 48 orë kudo ku jeni për Shqipëri në balkansport.com.al. Ju gjeni gjithçka dëshironi dhe me super oferta. Bravo Klodi, bravo Petro. Dhe Ledjo, kujdes, një emër i ri në treg vjen nga shoqëria civile, quhet URF, URF, United Rights Foundation, ose URF, një organizatë jo fitimpruse e krijuar rishtazi nga një grup profesionistësh për t'i dhënë jetë misionit tyre. URF me një rjet për ditë më të gjerë vullnetarësh dhe si motor me shumë shoqata kudo në botë. URF synon të jetë zëri i vërtet për çdo që ka nevojë kudo dhe kurdo. Në filozofinë e saj qëndron njeriu dhe e drejta. Quhet URF, mos e harroni këtë emër. URF, United Rights Foundation. URF, bravo URF. Dhe plaset pyetja tjetër në ekran, Ledjo. Go! Ka ndodhur kullas sot në orën 4 të mëngjesit,
dhe si gjithmonë ti je njeriu që më jep para sa shoh në media online, se unë vetëm qesh me këtë njerëz, po qesh nga gëzimi sepse e para sa shohur më vjen mesazhi këtij. Brenda është. E, është brenda ai. U përgjigj Izraeli, vetëm kaq. Mos i të vonë, mos, se më vjen më jep para sa më dalin ato të lajmeve mos. Tani në 4 të mëngjesit më urën ton vëlla, se nuk di se është ora ndej. Nuk ka dëme në njerëz, po është shkatruar një bazë avionësh ushtarak, kufitet se ishte baza nga cilat u nisën një pjesë e dronëve dhe e këtyre raketave nga Irani. Shpjegoj çka ka ndodhur, se nuk e di njerëz. Ma thuaj. Ndërkohë që Ledio jep disa imazhe. Izraeli ka përsëritur në mënyrë inteligjente, unë thash para 2 ditësh që Izraeli do gjejë një formë inteligjente për të kundërpërgjigjur ato që bëri Irani. Bëri një sulm me dron që nuk janë në formën e helikopterit, por kuadrikopter, domethënë dron që janë si helikopter të vegjël që lëvizen dhe ngriti në këmb të gjithë infrastrukturën antiaerore të Iranit për të dalluar ku janë infrastrukturë. Prit, duke kuptova unë. Më falni sekond. Filloi sulmi me dron. Kur më valla? Izraeli mbrëm natën. Sot i bjo ora 4:00. Në orën 4:00. Po prit më një sekond tani. Si me dron më valla? Izraeli është shumë larg Iranit. Po, teknologjia i çon dronët. Filloi sulmi, po ta shpjegoj për çka kam. Po kur u ris nga Izraeli? Dim që për sa kohë duhet shkon atje? Tani nuk e di më nis nga Izraeli. Se aty në Iran ju desh të shtunë kaluar ju desh po 6 orë. Ata kanë sulmuar me dron dhe kundërerori iranian është kundërpërgjigjur me dron. Pastaj Izraeli ka goditur me avion F-16 këtë bazë ushtarake, pasi identifikoi ku janë kundërerorët në mënyrë që F-16 mos kapin. Por duhet të thënë një gjë, që F-16-ët izraelit nuk kanë goditur nga territori iranian, por nga territori i Irakut. A, bravo. Pra, që është kufi me Iran. Kanë fluturuar në për Jordani, kanë vajtur në Irak, kanë bërë fluturime, ata bëjnë shpesh edhe në Siri, kanë bërë fluturime tila. Ki parasysh që... Po që në Izraelitët në Irak kanë baza ato? Jo, s'kanë baza, po ato janë avion supersonik dhe në atë moment ata ta kam shpjeguar njërë tjetër kërë bë baza jonë këtu në Kuqovë që... Mirë, po e kam fjanë... Këta janë avion që mund të bëjnë 2500 km në orë, po jo më shumë se dhe... E ti për këtë i thuaj që Izraeli ka sulmuar nga Iraku? Nga Iraku. Nga cila bazë në Iraku? Jo nga bazë, është ngritur në ajer, avionet janë ngrit nga Izraeli. Po? Deri në Jordani kanë fluturuar në shpejtësi normale, pa konsumu karburantet. Po? Momentin që kanë marrë urdhin dhe ata i kanë thënë pikën ku do sulmojnë, sepse i kanë identifikuar kur ishte kundërerori, ata kanë vajtur me shpejtësi shumë të lartë, 2000 km në orë, ata për 2 minuta gjysmë kanë gjetë tek kufiri i Irakut ku do të sulmonin Iranin. Kanë vajtur atje dhe kanë sulmuar me raketa dhe janë këtu. Nuk janë futur në avionët, nuk janë futur në territorin iranian. Nuk janë futur në hapësirën ajrore iraniane. Janë futur mbi Irak. Janë futur, kanë goditur nga Iraku. Cili ka qenë mesazhi? Mesazhi ka qenë që un mund edhe të ti shkatërroj kapacitetet nukleare. Këtë ka dash tregoj pra. Un mund edhe të shoh, por un nuk jam 150 kilometra ishte nga kjo baza nukleare që kanë ata atje iranian. Por un mund ta bëj këtë gjë. Çështja tani është që e gjithë kjo gjë që ka ndodhur do ishte pa mundur të ndodhte pa mbështetjen me satelit dhe pa mbështetjen strategjike të aleatëve të Izraelit. Dhe në rastin konkret me mbështetje strategjike të aleatëve janë amerikanët dhe francezët në atë rajon për shkak të... Jo anglezët? Edhe anglezët, po jo aty. Dhe aq më tepër që në veri të Irakut ka baza amerikane të cilat mund të ndërhynin në çdo moment. Dhe kjo të regon që rritja e tensioneve do vazhdoj të ndodhë, por qëllimi kryesor nuk është për një luftë të hapur mes Iranit dhe Izraelit, por për vazhdimin e luftës dhe unë, si kundër të thash para 2 ditëve, sot jam shumë gjithmonë më i bindur, që ne për 10 ditë, 2 javë, maksimumi 3 javë, do kemi një front të ri dhe do jetë front i Izraelit me Hezbollahun në... A, bravo! Tani fix më ke thënë, komplet analiza e këtyre ish generalve dhe analizve ushtarak francez, këtë thoshin, për pak dit, pra këto ishin mëre të rash, pra mëre, okej, tani po të bia unë, e kuptohet besoj që unë jam më i fortë se ty, se unë me shumë pak të godita dhe godita në shenjë, ti nuk arritë do se unë të prita të 300 dhe ca, kjo është ideja e asaj, por tani konflikti, këtë thoshin ata, fix këtë thot e kula, e më bindu se ka të gjuar nga ta, se kula nuk flesë frëngjisht, ata thoshin që tani të transferohet çështja në këtu në jug të Libanit. Më ndërpreve të... Tani jug të Libanit ka gjithë jetë që sulmonat. Çështja është që jugu i Libanit, sepse ka dy mendime politike për këtë çështje në Izrael.
Mendimi parë politik është që të ndalim të punë, të jemi një zgjidhje e tjerë dhe pastaj të shkojmë në zgjidhje brenda nëntorit, me që janë zgjidhjet në Amerikë dhe të marrim një konfirmim zgjidhje pra qendra e djathtë. Netanyahu, Bibi. Netanyahu, po edhe tjerët e partisë tij. Problemi është që në anën tjetër janë ushtarakët, të cilët thonë, ne kemi hyrë që kemi hyrë në luftë. Pra? Situata në Gaza është ajo që është, nuk është se ata kanë vrarë një komandant të rëndësishëm të Hamasit dhe tjerë, është bërë një masakër, është ngritur gjithë bota për Gazën, por tani ka hyrë Irani lojë dhe ka hequr vëmendjen nga Gaza. Izraeli ju rikthyen aleatët. Ju rikthyen aleatët, ka hequr vëmendjen nga Gaza e tjerë. Pra tani është momenti që ne të mbarojmë punë, ta godasim një herë për gjithmonë Hezbollahun, mbarojmë punë me Hezbollahun, sepse kjo do të bënte që Izraeli të largonte nga kufit e vet 100 mijë raketa që ka Hezbollahu, të cilat janë furnizuar nga Irani dhe nga aleatët e vet, të cilat i ka shumë afër Tel Avivit, shumë afër Jeruzalemit etj. Pra ata mendojnë që ky është momenti për ndërhyrje. Teknikisht kur ama thua do si do ta bëjnë? Ata kanë se kanë gjithë jetën që ata kanë rithirur, ja po tash. Tani që po flasim ata kanë rithirur, jo, problemi është se ata po gjuhen me raketa, por nuk kanë sulm të drejtë për drejtë. Ata kanë rithirur një grup tjetër rezervistësh, pra në qoftë kush ata Hezbollahu? Jo, Izraeli. Izraeli. Në qoftë se para 6 muajsh thirrën 300 mijë rezervistë, tani po përgatisin një grupim tjetër rezervistësh, forcat fresta, me të cilat ata mendojnë që të futen në jug të Libanit, apo të shkojnë deri në Beirut, jug Beirutit dhe të përsërisin 82-shin, duke azgjësuar si 82-shin. Në 82-shin nga 1982, po. Duke azgjësuar forcat operative të Hezbollahut, të cilat ndodhen në jug Libanit, por mbi gjitha kapacitetin e tyre strategjik për të goditur me raketa Izraelin. Ky është një bazë shumë i madhë, sepse unë e shoh një betejë shumë të vështirë, duke njohur edhe jugun e Libanit. Në 82-shën e fitoi atë luftë Izraelin, duket. E fitoi, por u bë masakër dhe u kthye në luftë rajonale, pastaj lufta civile në Liban përfundoi në 90-të. Qartë, edhe Libani u bë një kaos i papastër siç është sot. Dhe çështja është nëse do të ketë një zgjerim të konfliktit në Liban. Unë mendoj që pastaj konflikti do të zgjerohet edhe më tej në rajon. Por në anën tjetër, duhet të bëjmë një vlerësim të forcave. Pra, nëse Izraeli e bën këtë gjë se ka dhe interesin që ta heqë vëmendjen nga Palestina, nga krijimi i shtetit të Palestinës dhe të hapi një kapitull tjetër, dhe kjo ka një logjikë të fortë politike. Në anën tjetër edhe Irani nuk e do krijimin e shtetit të Palestinës, që është projekti i shteteve arabe, Arabisë Saudite, Katarit, Egjiptit e tjerë, dhe negociatave që ata kanë edhe nëpërmjet Turqisë me Izraelin, me amerikanët, dhe ka pas takime drejt për drejtë të Mosadit edhe të përfaqësuesve të Hamasit. Kështu që këto dy forca, Izraeli edhe Irani, për arsye të ndryshme, kanë të njëjtin interes që të mos shkojnë drejt krijimit të shtetit Palestinës. Iranit i duhet një konflikt në brenda Izraelit në shtetin e Palestinës. Amerikanët kishin vënë veton prapë para dy ditësh. Sepse kundër, sepse Irani do ta zgjesoj Izraelin një herë për gjithmonë. Ndërkohë edhe të djathës izraelite i intereson ky faktor që të mos hapet më çështja e krijimit të shtetit palestinez. Pra, e par fjalë, atje do vazhdojnë të merret në atë zonë. Kjo do të thotë që interesat e palëve janë që të vazhdojë ky konflikt, dhe unë ta kam thënë që në fillim të vitit që do shohim çuditëra, dhe të paktën deri në nëntor, në dhjetor, në janar, kur të futet presidenti i ri, ose të rikonfirmohet presidenti aktual në SBA, ne do të kemi një konflikt vazhduar dhe zgjeruar në linje e mesme. Po, për momentin, thua ti, në 10-15 ditë të ardhshme, konflikti transferohet Izrael. Hezbollah në jug të Libanit. Unë mendoj që jugu i Libanit... Apo Irani mund të kundërpërgjigjet prapë tani? Do kundërpërgjigjen, por nuk do jetë kjo lufta kryesore. Lufta kryesore do jetë me Hezbollah. Jugu i Libanit... Janë gjithashtu në funksion, ata punojnë për Iranin. Jugu i Libanit, dhe unë mendoj që ashtu si në vitin 73, Izraeli do marri lartësit Golan, atje ku janë vendosur OKB, ku janë vendosur trupat e OKB-s në kufirin me Sirin, dhe do futet, do marri Kinetrën, qytetin e parë që është në kufi, në mënyrë që ti thotë Asadit mbaje lartë Hezbollahun, se ndryshe të erdhat pushtova dhe ty në Damask. Ki parasysh që Damasku nga ty është vetëm 40 km. Po pse ti thotë Asadit mbaje lartë Hezbollahun? Sepse... Hezbollahun punon për Iranin?
Po, po problemi është... Shneti thotë së... Po jetë të shpjegoj se Hezbollahu në teritorin Sirian është shumë autonom. Adje Asadi i ka frikë për fajsusit e Hezbollahut. Po pra, i kontrollon, nuk i kontrollon dot? Jo, nuk i kontrollon dhe i ka frikë. Dhe arsyeja, mënyra se si ata i kontrollojnë është në përmjet Rusisë. Unë të thashtu që informacionin se kush ndodheshin nga operativet e pasdaranve dhe të Hezbollahut në konsulatën e famshme në Damask që u azjesua nga Izraelitët, ka ardhur nga shërbimi rusë. Sepse rusët për ashtu e shoj me gjelozit madhe dhe shofin problematik forcimin ekstrem të iranianve brënda Sirisë. Kështu që unë mendoj që hapet një, në javët e arshme do kemi një mundësit lartë të zjerimit konfliktit, por jo vetëm kaq, po do kemi rritjen e tensioneve gjithmonë më shumë. Mjafton të shikoj sot mëngjes dhe gjatë ditës rritjen e çmimeve të lëndëve të para, duke filluar nga drithrat gazi naftaj deri tek Floriri. Filloi rritja. Shikoj, janë futur shumë duar aty dhe pa u shtensionuar situata nuk ka zgjidhje. Dhe unë mendoj që tani që ka marrë këtë drejtim do shkojë. Tani kush profiton në këtë moment të këtij lloj kaosi dhe frike? Izraeli ka pjesë. Jo, kush fiton nga ana ekonomike po thash, po flas. Gjithta që shesin naftë kështu? Nga ana ekonomike fitojnë ata që kanë në kontroll lëndët e para. Drithrat dhe këto. Drithrat, gaz, naftë, mineralet, floriri, gjithë lëndët e para. Dhe duke u rritur ato, rritën edhe çmimet e tjera. Duke rritur ato, rritën edhe çmimet e tjera. Dhe ki parasysh që sot eksportuesit kryesor të gazit në Evropë janë amerikanët, janë algjerianët, është Katari dhe në pjesën tjetër të botës është Rusia, bashkë me Iranin, dhe ki parasysh që bëhet lufta për Azin. Kështu shpjegohet pse u përpoqën aq shumë që ta përzinin Amerikën nga Afganistani, sepse tani janë liruar rrugët për bërë gazjellës dhe naftësjellës nga Irani në Kinë dhe nga Rusia poshtë në Indi. Sot ishin dhe zgjedhjet në Indi për të kuptuar se sa e madhe është kjo lojë. Sot ishin zgjedhjet? Po. Kush fitoi atje? Kryeministri aktual, po problemi nuk është ai, problemi është ç'është raportet e parlamentit dhe nga do shkojë India. Sepse India, që t'i japim një informacion njerëzve, gjatë këtyre dy viteve të sanksioneve ndaj Rusisë, India ka qenë shitësi kryesor i naftës ruse në tregun ndërkombëtar. Normal, sepse bllokuan rusët dhe naftën e tyre bashkë me Saudin. Dhe kanë bërë mbi 200 rafineri të reja. Për t'i dhënë një shpjegim, Shqipëria ka importuar vjet, sipas shifrave zyrtare, gjysmën e karburantit e ka importuar nga India. Per ruse. Gjenish, ku nuk je dakord me Kullën? Dhe gjithë të parashtim që bëri Kulla, gjithë analizë. Shiko, e para një herë që... Jo, e para, jo, më thua njerë ku nuk jetë akord, lutem, sepse duhet të kursej kohën. Këtë një pikë që si të akord? Izraeli nuk është i aftë hapi një front tjetër. Sepse në gjithë analizat, edhe brënda Izraeli dhe jashtë Izraeli perceptohet përvasisht dëmit që është bërë në Gaza, që është prejkur shumë rëndë siguria komptare, sigurian për gjithësitë, jo vëdhëm siguria komptare, gjithë sigurit, nuk kanë ndodhë kur që Izraeli t'jep këtë pikë, si dhe mos pas sulmit të Iranit. Ka disa momente që duen... Dhe duhet përqen që po sulmojen direkt Iranit me Izraeli, në? Ka disa gjëre që duen, po fillon të zbarën dal nga dal. Për shumë, sot flitet në Izrael, para se të vinë në emision, gjithë me edhe Izraeli thonë që nuk janë 99% të raketa dhe dronëve që janë eliminuar, për janë vetëm 84%. Që do të thotë, me gjitha të aliansë të madhe, se pjesa më madhe këtyre janë rëzuar nga Amerikanët, Francezët dhe Britanikët, paka shkuat, ja? Me gjitha të aliansë shumë madhe, 84%. Po, imaginon qovë se do nisen, se su futën loj, këto satelitet që thotë Kulla, dhe më thonë, Hezbollah, të medicinë, qovë se do ketë 1.500. Ku do e, dhe më thonë, çështja nuk është, hajde hapim front, çështja është sa jemi të aftë për bëllim front. Si thua që Izraeli nuk është i aftë? Sot, i dashur, parë se të vinim në emision, statistikat, sondajet brënda Izraeli të regonin që 74% të populatet Izraeli janë kundër hapjes fronteve të reja, dhe kundër luftës, sidomos kundër luftës me Iranin. Por kërësua pjerë njeri të njëse qa, se të tatë në sondajet atje. Edhe njerë, goditje që bërë Irani ishe një goditje thjesht për të treguar forcën, mundësin që ka fësi për të godit atje brënda. E kuptuam të gjithë. Po një piesë madhe atyre raketave nuk kam pas fare mbushje eksplozivi, sepse u zbuluk e një raketë që janë një Jordani. Ndërko, sulmi Reutersit, tani para 2 orësh, doli me një qasje tjetër, si pas burimeve të shërbimeve perëndimore, që sulmi me dronë, e para kanë qenë dronë të vegjil, ato dronë të tiranë që kanë godit, po sulmi me dronë nuk është bërë jashtë teritorit Iranit, është bërë brënda teritorit Iranit. Dhe kjo është shumë e qudiqme, brënda teritorit Iranit, janë ngrit dronët për të godit
këto bazat iraniane dhe nuk ka dëmet, nuk ka dëmet ndaja. Në fakt ajo disa agjenci ndërkombëtare të rëndësishme jepni këtë lajm. Po, sulmi është bërë nga brenda. Raketa nuk ka padur fare. Jen vete? Raketa nuk ka padur. Janë të goditur nga frigjet. Pra, të paktën për dronat, për të tjerët pasaj të jetë. Domthon ideja është kjo që Izraeli bëri një kundërpërgjigje thjesht për të mbajtur, si thua, për të mbajtur atë nderin e vet. Që u shkel për herë të parë pas këtyre kohëve, po gjitha statistikat, gjitha analizat tregojnë që Izraeli është i papërgatitur për të bërë një luftë më të gjatë. Ktu tu më duket se ti me kullën nuk je ndaj akulla. Edhe diçka tjetër. I vetmi njerëz që intereson për vazhdoi luftën, edhe në analizat që bëhen në perëndim, është Netanyahu. Netanyahu është s'mund të jetë vetëm. Dhe ai që ka krijuar luftën, do të ketë njerëz që e mbështesin, po jetë vetëm ai kushdo e pirë. Po ja opinioni publik prapë. Po ç'është ai nuk është përmend o burr. Ai ka një mbështetje politike që e bën luftën. Po pra. Si shka dhe kundërshtar shumë. Edhe një shtetë bashkuarët e Amerikës kanë pasur, edhe sot për shembull, sot, ministra e jashtme e Gjermanisë ka pasur një komunikim shumë të egër me Netanyahu. Tani para se të vinë. Po retorika, o gjithë. Po çështja është që do të marrin seriozisht aleatët e Izraelit, po krijojnë balancat në këtë luftë. Presioni që bëri shtetet e bashkuara të Amerikës, Iranit, që kujdes kur godas Izraelin se un jam aty. Njëtin presion e bën edhe Izraelit. Po pra dhe Izraeli zhbëri. Dhe ato po kërjen balans. Goditi sot dhe 4 të mëgjezit. Po së është asgjë e goditi. Lajmëroi dhe Amerikanët dhe ata thonë që nuk ishin të akord. Nuk është goditja, ma është qok. Si qok? Izraeli dhe Irani nuk përplasen do të direkt, me njëherë. Dhe këtë balans po e kërjen shtetë dhe bashkurat Amerikës. Ideja për të hapë një front tjetër, si shtot kulla, po, në jugën e Libanit, jo për të zgjeruar me Hezbollahun. Aleksonsion dy domen de la lutë. Kulla flet për futjen e trupave, apo jo? Po, atë tha. Çështja, që në fillim të herës, që ose ju kujtohet, shpia e bardhë ka bërë presion dhe bisedime gjithashtu, që Hezbollahu mos përfshihet në luftën, kur filloj luftën në Hamasi. Dhe do vazhdoj të arruaj këtë, sepse qështja nuk është Hezbollahu. Libani është kufi me Sirinë, është kufi me Irakun, dhe të gjitha trupat që i shërbej... Libani është kufi me... Një minut. Êshtë Siria, mon... Po, tjetër gjithë, po flasim... Po, Siria, tash... Fronti do jetë me Libani. Libani, Siria, Iraku janë aty. Që gjitha. Po Iraku është lakë, pa është... Fronti do jetë me Libani. Jo, shiko qatë du të themë, tutën të mbërëj, tutën të mbërëj. Po një minut të mbërëj pak. Lejo të... Izra... Të japë një informacion, kulla dhe vazhdojë? Jo, nuk e duat informacion. Sepse shërbim tezës vetë, për ndaj. I shërbej tezës vetë. Ishte taktike mire dhe bërë. Vetëm trupa satelit që janë funksion të Teheranit, në atë rajon, në të tre shtetë janë 400.000 trupa. Ndërsa, Hezbollahu nuk ka 100, mendohet shumë më tepër se 100.000 raketa, dhe nuk janë raketa si të Hamasit, që janë bërë në përbëdrume, artizane. Janë raketat eksakte. Deri tani, Hezbollahu ka shkatruar gjithë sistemin e radarëve në kufi me. Mirë, mbarova. Jo, besoj që do për ta mbyllur iden. Okej, nuk besoj që do vazhdoj konfliktin në këtë stad. E kuptova unë, kuptova. Si është me Hezbollahun, po Izraeli nuk është i gatshëm dhe aleatët po bëjnë shumë të madh. Kjo është çështja e jote. Izraelin që mos hapet më tej konflikti. Shumë shkurt pasaj do t'ja. Je më shumë afër kullës apo afër gjinisë? Kam një këndvështrim tjetër. Duhet të nisemi nga... Shiko, duhet të nisemi... Po, mirë, Çani, kjo është një çështje komplikuar. Nuk mund të jetë një qëndrim... Po, ja, po, unë them, thjesht marrëveshje fjale, po. Shiko, kam përshtypjen se nisemi nga një premise gabuar, edhe gjinishi e bën pak, nëse do ketë një konflikt apo jo, nisen nga fuqia e armatimeve apo ushtrisë. Është premise gabuar. Jo, ke gabim. Mirë, një sekondë. Ja, Izraeli ka garantuar ekzistencën e vet vetëm nëpërmjet fuqisë. Edhe kulla. Ajo e ka mbajtur. Mirë, pra, po kjo momentin, sepse lutem, është rrethuar me armiq, po të lutem. Ilias, është rrethuar me armiq. Të jap një shembull që Brita dëgjojmë, ta dëgjojmë tezën e Ilias. Ta kuptosh. Nëse NATO është më e fuqishme ushtarakisht se Rusia, kjo nuk do të thotë që ajo do ta sulmojë dhe do lindi konflikt. Se kosto, aja që është, aja këtë desha thosha, kosto e këtyre përplaseve, aja është aqe madhe, sa nuk mund të nisemi nga premisa se kush ka ushtrimet të forta po armatimet të forta. Po cila, nga cila premis nisem? E para njërë, sulmi në gjykimin tim, sulmi Izraeli nda Iranit, duhet nisemi nga një premis. Sulmi, është kundër përgjigje, asë në filluar... Sulmi simbolik për të vendosur reputacionin e ti në vënd. Dakord? Është simbolik dhe pa lajmëruas, le themi kështu. Unë mendoj që Izraeli nuk bënd e sulmon dot Iranin pa mbështetjen e ndërkombëtarëve, pa mbështetjen e Amerikanëve të perëndimit, nuk e bënd dot.
Dhe gjitha këto fronte që mund të hapi Izraeli. Po, në fundi çka ka qenë Izraeli? Jo, jo, s'ka problem. Dakor, dakor, nuk ka rëndësi fare. Mos ia thuaj këto se asnjë s'ka qenë Izrael, valla. Kulla, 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 të lutem. Unë njoh politikën dhe institucionet amerikane më shumë. Mbaroje, mbaroje. Më mirë se sa shumë amerikan. Atëherë duhet, dakor, mbaroje se shumë po pra. Atëherë duhet të dish që Izraeli është Izraeli është nga ata aleatë të Amerikës, sikur e ndan mendin të bëjë një gjë nuk e pyet. Dakor, dakor, dakor. Bile këtë, po thoshë sot francezë shkret. Një orë përplasje edhe se ka pyet fare. Edhe një të lutem. Izraeli gjykimin tim, dakor, okay, okay. Bëna gjykimin. Lerën Iliazit gaboj. Gjykimin tim, po. Izraeli nuk bën dot konflikt me Iranin, një përplasje të hapur. Konflikt pa okay dhe pa mbështetje, s'po e them ushtarakisht, mos si fuqi. Po e them si politik. Prandaj bëra premisën e parë që nuk mjafton vetëm ushtria ushtarak. Nuk e bën dot konfliktin me Iranin pa mbështetjen e amerikanëve, britanikëve dhe të perëndimorëve. Dhe ata këtë konflikt nuk e duan me Iranin. Dakor, se ka një konflikt në Ukrainë, çmimi i lëndëve të parë, ajo rrugë, ajo pjesë aty është nga rrugët kryesore ku gjithë Ilian Ilias, gjithë palët shkojnë deri në lëndë në fund. Si vërtet. Jemi në fund se duhet jalo kurrë. Duhet të nisim nga kjo premisa e parë, premisa e dytë. Cili është interesi i vërtet i Izraelit? Interesi i vërtet i Izraelit, gjykimin tim, nuk është as Hezbollahu as Iran, është Gaza. Gaza nga marr fund, çfarë? Çfarë do bëj Gaza? Jo, vazhdimsi nuk ka marr fund, jo, po prit prit tani. Çështja nuk është si do hysh. Të lutem, të lutem. Ati do të del me. Të lutem, të lutem. Është e humbur? Është e humbur. Të lutem, një sekond. Ja të mbaroj Iliaza, një sekond, sekond. Prit sekond. Interes. Do të vësh pikën ditë tani. Interes. Na vjen gjys bie gongu. Të lutem, i interesi i Izraelit dhe i Netanyahu personalisht është Gaza. Netanyahu po bën një politikë si shpëtimtar i Izraelit, po vë ekzistencën e Izraelit në pikpyetje dhe prandaj do të hapi konflikte gjithandej që të thërrasi aleatët e ti, amerikanët dhe britanikët, po, ku ti thërasi? Që operacioni dhe vazhdimësia operacionit në Gaza. Nuk futet asnjë Gaza, shtim, mos e kishin aty Gaza. Po mirë, tjetër gjë futet aty jo aleatët. Nuk do futem, i kanë vënë armë. Qëllimi, po qëllimi të ndajmë, nuk ka rëndësi. Do të ketë aleatët e ti, amerikanët, britanikët, dhe vazhdimësia operacionit në Gaza. Nuk i intereson as Irani, as Hezbollahu. I intereson Gaza. Qëllimi kryesor i Izraelit është Gaza. Dhe këto gjëra e tha dhe Kulla më përpara. Një nga arsyet se po bëhen këto konflikte, se mos të harojmë që ka provokuar Izraeli Iranin me ambasadën atje, po, është që të heqi vëmendjen pikërisht nga Gaza. Edhe për të lindur aleatë. Po pikërisht pasi aty ka gjithë botën kundërt. Dhe kjo është dhe ti thua do të kthehet Ilias... prapë Gaza. Po jo, të nuk shëtë nga rozë, të ditë duhet po, të hapë nga frontet, edhe një të duke hapë frontet atë, duke hapë frontet të tjera, thërë, po, a i po vërë, ju shikon gazë, po, politika e Netanyahu është, si personalisht, po them, si strategi politika është si shpëtimtar Izraelit, a i po vë eksistencën, po e vë, zotrin, zotrin, po e bra, një sekund, prioritet Kulla, sa po gardë nga Roma, Kulla, ndjesë se i mora shumë, Kulla, kjo është 7 minushë jotë, kur të bjerë gongë, mbarojmë. Atër, jo, po këtë nga kjo dëgjove ti, apo nikë sens debat. Në moment nga kjo që dëgjove nga Iliaza edhe nga Gjinishi, vëlla, mund të më thuash çfarë nuk të duk normale dhe çfarë rrezon ti si argument? Atë duhet të t'i jap disa informacione edhe ty dhe publikut për të analizuar. Mirë, s'ta kisha thënë këtë pasaj informacion. Ja, po të kishë lidhur me informacionet. Çështja e hapjes së një konflikti të drejtë për drejtë me Hezbollahun në jug Libanit dhe pushtimi i jugut Libanit është një çështje e ditës politike. Ajsa shërbimet inteligjente franceze dhe jo vetëm, po negocionë në mënyrë indirekte mes Hezbollahut edhe po përpiqen, jo se po negocionë, dhe Izraelit në mënyrë që të mos ketë bombardime me raketa të Hezbollahut brenda në Izrael. Sepse vetëm ditën e djeshme, ata kanë azjesuar 14 ushtarë Izraelit, Hezbollahut. Vetëm ditën e djeshme. Vetëm një goditje. Dhe vetëm muajin e fundit janë vrarë mbi 380 operativ të Hezbollahut dhe ka pasur shumë dëme edhe nga pikpamja izraelite dhe fshatrat që janë veri deri qytetet, deri kur mbrin Afula që është një nga qytetet e mëdha në kufi me Nazaretin, deri aty popullsia është tërhequr. Pra Izraeli nuk mund të vazhdojë më duke patur një mini Iran me komandën policike. Sa ishte më mini Iran në fakt. Në kufinjtë e vet, a? Dhe mund ta bëj këtë gjë. O nëse le të themi Irani dhe Hezbollahu gjen një marrëveshje me Izraelin me palë të tretë si në rastin konkret, a? Ose lufta do jetë e pashmangshme sepse Izraeli nuk mund të vazhdojë kështu sepse kërcënimi real që ka në këtë moment, a? Është i drejtë për drejtë. Unë nuk e di sa është asia, unë di që është 100.000, po mund të jetë edhe siç thotë Ermiri, mund të jetë edhe shumë më shumë se kaq.
por Izraeli nuk mund t'ja lejoj luksin vetës të humbas luftën përballë dy organizatave, siç është Hamasi edhe Hezbollahu, sepse nëse do të humbiste luftën përballë dy organizatave, çfarë do të ndodhte me shtetet atëherë? Pra Izraeli nuk ka mundësi, le të themi, teorike të dëshmojë që është i pamundshëm. Ti thua është i destinuar, është i destinuar të futet në luftë patjetër. Jo vetëm që është i destinuar të futet në luftë, por e shef këta lobi që do të vazhdoj luftën dhe që do të zjeroj luftën, e shef si të zgjidhen e vetme të mundshme. Të jap informacion të fundit. Për të kuptuar se pa kuptuar që ndodhë në tregjit ndërkombëtare dhe nuk mund të kuptuar që ndodhë poshtë. Sot, Moody's është, do të kujtojmë publikun, është kjo kompania... është ajo që bën rejtingun e borxheve dhe të dobësisë së shteteve, e ka ulur me një shkallë negative, pra besueshmërinë financiare të Izraelit nga pikpamja ekonomike. Parasysh që Izraeli deri tani ka qenë superfuqia ekonomike e atij rajoni. Po, qartë. Kjo lidhet ngushtë me faktin që nga pikpamja ushtarake, Izraeli në Gaza nuk ka mbritur objektivat që ka pas, por ka tërhequr një pjesë të trupave që kishte në Gaza dhe i ka dërguar në veri. Pra, o do ketë një ndërmjetësim të madh ndërkombëtar në Liban dhe kryesisht me Hezbollahun, po kuptohet me palë të treta nëpërmjet Turqisë, në Iranin apo edhe Katarit e tjerë, për të gjetur një armë pushim, ose nëse kjo nuk mbrihet, Izraeli nuk ka zgjidhje tjetër, do jetë i detyruar të hyjë një fushë, sepse vetëm duke rritur konfliktin do thras vëmendjen ndërkombëtare atje. Të bëj një pyetje? Po. Kush mund të ishte palë tret negocionte midis Iranit dhe Izraelit? Ka disa palë. Një, i thua konkretisht, amerikanët mund të jenë apo jo? Amerikanët jo, por është Katari, Turqia. Katari, po. Prandaj kishte reaguar sot ky Katari? Është Turqia. Është prapë Turqia. Është Kina. A është Kina? Është Rusia. Po Rusia intereson që të mbyllet këtë konflikt? Rusia intereson të ketë konflikt. Është Franca. Po me që më pyetë, është Franca që unë ta përmenda më parë se pra ka. Mund të flasë pse ti thua Franca flet me Iranin? Po Franca ka interesa të mëdha ekonomike. E di, se ka kanë gjithandej ata, po. Pra ka britanikët jo. Britanikët më pak është Italia që mund të bëjë një gjë. Po s'ki parasysh zhbota katolike në Itali, nuk është kaq kollaj kjo, pra kanë përmend gjithmonë. Pra faktor ka shumë që mund të ashtu. Çështja është cilët janë të interesuar për të pasur luftë. Dhe unë mendoj që deri në nëntor, deri në dhjetor, ose më mirë, deri në janar, ka më shumë faktor të interesuar për të pasur luftë sesa faktor për të pasur pajë. Edhe përgjigjen. Që ti bën qartë. Në nëntor janë zgjedhjet në Amerikë. Ti bën qartë atyre që na shikojnë se ndonjëherë edhe më shkruajnë thonë që ti zemërzi etj do luftë etj. Unë nuk dua luftë, unë dua paqe. Jo, por unë jam këtu që të analizoj, të dekriptoj, të mundohemi të kuptojmë. E ishte kënaqësi, isha me Ermir Gjinishin, zonja zotëri, me Ervisi Lazan në pjesë parë të emisionit Forum për Ilirmetën, familjen e tij politike dhe jo vetëm. Si do të jetë fati i Ilirmetës, kjo pritet të shihet nga dita në ditë. Ilias, ka ndodhur ndonjë lajm vëlla sepse kishte llafe sot? Deri tani jo. Asgjë. Kështu që ka rrezik ndoshta nesër, po ne rikthehemi të premten tjetër. Ose të mërkurë. Kundër përgjigjen e Izraelit. Gjë që kisha përmetën këtë radhë, kundër përgjigjen e Dumanit përmetën, nuk e di. Se edhe këtë sulmohet e bam meta me raketa, Dumani nuk është ashtu. Nuk funksionoi me dron, njëri me raketa, tjetri me dron. E di. O çan do të përsëritë atë shprehjen e bukur Shqipërisë mesme. A? Kur të përdhunon Kadiu, domethënë gjyqtari, ligji, edhe Zoti s'bën ndërmend. Po ti ke edhe një perl tjetër. Çan. Ka dalë shejtani nga shishja. Edhe nuk futet dot më. Dhe nuk futet dot më. I përcjellim me Duat Rogitje, miqtë e mi, Ilir Kullën, ekspert sigurie, Ervisi Riazaj, pedagog, Instituti Liberal Pashko, dhe Ermir Gjinishi, pedagog, Instituti i Studimeve Europiane. Falenderoj shumë Gjinish, dëgjoni, Ilias, je i madh, kulla, je gjigant, falenderoj që më erdhe direkt nga avioni. Dhe duke përgatit për të ju në studio, një koleg gazetar, një koleg gazetari i cili ka një portal, vjen sonte për të folur 6 minuta, të flasim për atë, po të flasim pak dhe për komunikimin, për mediat. Në këto kohë vështira, dua dhe mendimin e ti. Po para se ai të vinë në studio, është Bjond. Ju mendoni, ju duke se kur vjen nga vende nordike. Edhe mundet, të ta marrni vesh tani, nga ka origjinën. E gjitha këto. Po para se të vijë ai Ledio, ne kemi një pauzë. Rikthehemi pas pak, Ledio!